Policia e Korçës ka reaguar lidhur me pretendimet e një nëne nga fshati Lekas i Pogradecit se fëmia i saj ka qëndruar për orë të tëra në komisariat pas arrestimit të babait të tij. Nëna akuzon blut se fëmia ka qenë braktisur brenda ambienteve të policisë e sipas saj për shkak të kushteve jo të përshtatshme, voglushi është ftohur. Sipas drejtorisë së qarkut, mbrëmjen e 12 gushtit fëmia 4 vjeç ndodhi në makinën e babait të tij, i cili u arrestua në rrugën Korçë-Pogradec me lëndë rrusore të prera paleje. 36 vjeçari Bledi Leka u prangos në praninë të shefit të komisariatit të Pogradecit e u shoqërua në ambientet e policisë. Blut e Korçës, duke hedhur poshtë pretendimet e nënës, thonë se pas arrestimit është njoftuar menjëherë për ta marrë fëmijën. E deri në mbritjen e saj 4 vjeçari nuk ka ndenjur pas një moment vetëm në komisariat. Ai ka qenë me babain e tij brenda në makinë jashtë ambienteve të komisariatit në mbikëqyrjen e efektivëve. Pretendim ky i konfirmuar edhe nga vet babai. Majlinda Leka, e cila i qëndron akuzave ndaj Bluve, thot se fëmijës i është përkejsuar shëndeti në ambientet e komisariatit. Ajo pasi ka marrë nga ambientet e policisë voglushin e ka dërguar në spital. Por shefi i pavionit të pediatrisë sqaron se fëmia nuk ka probleme shëndetësore, por është prekur nga një viroz e stinës. Sa ka gjykata dha masën detyrim paraqitje për Bledi Lekën, që u kap duke transportuar me makinë drunjë të prerë paleje.